Jemi në Wimbledon, një nga zonat më të pasura të Londrës, shtëpia e kampionatit të famshëm të tenisit. Për ne shqiptarët, sporti i tenisit është pothuajse i panjohur dhe jo më të mendohet që të marrim pjesë në kampionatin më prestigjioz të lojës me raket. Megjithatë, një shqiptar arriti të hyjë në historinë e kësaj qyteze në jug-perëndim të Londrës, jo për tenisin, por për një seri grabitjesh që pushtuan mediat britanike. The Wimbledon Prowler. The Wimbledon Prowler has admitted. Ky dokumentar i kushtohet vlonjatit Astrit Kapaj, i cili për një periudhë 10 vjeçare u kthye në tmerrin e banorëve të një prej lagjeve më të shtrenjta, siç është Wimbledoni. Policia dhe media britanike e etiketuan me nofkën Grabitqari i Wimbledonit. Top Story ka udhëtuar drejt Londrës, kryeqytetin e Britanisë së Madhe, për të sjellë ekskluzivisht dhe për herë të parë me detaje e dëshmi historinë e Astrit Kapaj, një prej ajdutëve më të jashtëzakonshëm në historinë e këtij vendi, që dyshohet se arriti të vjedh për 10 vite me radhë, rreth 10 milion pound. Viktimat nuk ishin britanik të zakonshëm, por personazhe VIP të sportit, si tenisti Boris Becker dhe futbollisti famshëm Anelca. Këto janë pamjet e para që Policia Britanike publikoi në mars të vitit 2016 mbi ajdutin që prej gati një dekade kishte kryer mbi 200 vjedhje me një vlerë rreth 10 milion pound. Askujt nuk i shkonte ndërmend se një burr, i cili kishte kaluar të 40-tat, i veshur me të zeza dhe me kapele peshkatari, do të kryente në mënyrë të sofistikuar grabitjet e vilave. Skuadra që heton grabitjet në Scotland Yard u vu në vështirësi për të identifikuar këtë skifter të maskuar si peshkatar që nuk linte asnjë gjurmë. For years, things went mysteriously missing from people's houses in Wimbledon village. But there was never any sign of forced entry. Sometimes someone would have £100 in their purse and £50 would go missing. If someone left a ring by the side of the sink, it would just disappear. Housekeepers came under suspicion, gardeners came under suspicion, drivers, and many people lost their jobs. Burri me të zeza nuk ishte mundur të identifikohej asnjëherë, edhe pse ishte fiksuar shpesh nga kamerat e sigurisë së banorëve në Wimbledon. Madje, ai ishte pikasur 6 herë nga banorët brenda shtëpive, por kishte arritur t'ia mbathte. Ndryshe nga grabitësit e dhunshëm, të cilët nuk kërcejnë të godasin viktimat, Astrit Kapaj të vetmin qëllim kishte të grabiste në qetësi të plot. Madje, shumë prej viktimave e zbuluan vonë se ishin grabitur, pasi shumë të caktuara parash apo bizhuteri ishin zhdukur në mënyrë misterioze nga kasafortat apo shtëpitë e tyre. Oh, well, I went to get some jewelry out to wear. So I opened the box and there was nothing in that box. And then I opened the next box, and then the next box. And the boxes were all set as I normally would have had them in my safe. And I had noticed that nothing was unusual until you open a box and there's no earrings in the box. So that's when I discovered it. Probably no idea how many times he had been into the house, but at one point he did find the key that operated the safe. Sarah Jane Holden është një nga banorët në Wimbledon, e cila thotë se është vjedhur disa herë nga njëjti ajdut. Bazuar së pari në hetimet e policisë, ajo mendon se grabitqari arrinte të futej në shtëpi përmes një dritare të vogël mbi çatinë e shtëpisë së saj luksoze në Parkside Avenue. Grabitqari i Wimbledonit ja kishte dalë të largohej pa u kapur në asnjë rast, edhe pse ishte ndjekur nga një prej viktimave të tij me këmbët më të shpejta, futbollisti francez Anelca. Por, përveç se tepër i shkathët, ky njeri përshkruhej nga agjentët e policisë si mjaft i aftë për të neutralizuar sistemet e alarmit dhe të sigurisë, ndërsa tregoi tepër i kujdesshëm për të vjedhur sende apo shumë të vogla parash. On one occasion he took about £300 because I know I had £500
cash to do for a particular purpose, and when I went the next day, I only had £200 in my wallet, and on that occasion I blamed a good friend of mine. Just small amounts, and not all the money, just small amounts were taken intermittently, and that could have been over a period of 2 years. Neutralizimi I sistemeve të alarmit nga Astrit Kapaj vinte si rrjedhoi një profesioni të tij të deklaruar si elektricist. Në këtë mënyrë, banorët asgjë mendonin që mund të ishin viktima të vjedhjes. Oftentimes he would empty people's safes of their jewelry, but he would put he was meticulous in that he would put all the boxes back in their exact order, so that people wouldn't realize that if they just opened their safes looking for one particular thing, they didn't know that the boxes were actually empty. Another sign of his meticulousness is if there were photographs along a windowsill that he entered through, he removed them but put them all back in the same order. Edhe pse ishte ekspert në përzgjedhjen e objektivave të tij, këtë ajdut shpesh e ndihmonte fakti që shumë prej pronarëve të shtëpive I linin dyert apo dritare të hapur. Kur pamjet e tij, të fiksuara nga kamerat e sigurisë të disa prej shtëpive në Wimbledon, u bën publike në 2016, rreth 30 oficer policie u vunë në ndjekje të tij. We would use the phrase in the UK, he was a professional burglar, and a real professional burglar in the sense that his tactics, his skills were very good. In other words, he was good at not leaving forensic trace, fingerprints, DNA. Obviously his face was masked, he had a cap on, I believe, didn't he? So he was good at getting into properties and getting out without leaving much evidence, if any, to go on. Steven Wright, një nga reporterët më të vjetër të Daily Mail, ka mbuluar ngjarje të bujshme kriminale anë mban globit. Ai është një ndër gazetarët britanik që u intrigua pas historisë së ajdutit në Wimbledon, për të cilin, vetëm pas arrestimit të tij këtë vit, autoritetet do të mësonin se bëhej fjalë për një shqiptar. 3-4 vite më parë, kur banorët ishin vënë në alarm për një ajdut që vidhte shtëpitë e tyre, Astrit Kapaj do të pagëzohej nga mediat britanike me nofkën Grabitqari I Wimbledonit. He was prowling because he was doing reconnaissance, doing research, spying, reconnaissance, to target the right houses. So prowling is, he wasn't just opportunist burglaries. He was walking past the house, saw the window open and went in. He was deliberately targeting. Por, pavarësisht aftësive për të mos u gjurmuar, Grabitqari I Wimbledonit vazhdonte të rikthehej në po të njëjtat shtëpi disa herë dhe ky mbase do të ishte gabimi fatal që çoi 3 vite më vonë në arrestimin e tij. He definitely came into the house because after our safe was robbed, we then set our alarm at night, and the alarm would go off, would be triggered between 2:30 and 4:30 in the morning. And that was over a period of 2 years, up until February 2018. It was always triggered by the sensor in the kitchen. So there was a pattern, and the police think that he probably came in through the skylights at the top of the house, then walked through the house, and when he hit the ground floor, the kitchen alarm, because the back door was always open. That was what he was doing habitually. For me, as a crime reporter at the Daily Mail, I've been covering high-profile crimes for 25 years. It was really interesting that he kept going back to the same location. We're talking about a square mile. He had a habit, Wimbledon, he felt comfortable targeting there, yet the risks were getting much higher for him in terms of being caught, because the police, Scotland Yard, were putting so much money and resources into it. The press were writing about that. Gati 5 vite më parë, kur Grabitqari u diktua ndërsa kishte hyrë në një prej shtëpive, banorët vendosen të mlidhen e të bëjnë diçka për të kapur ajdutin që kishte trazuar jetën e këtij komuniteti. Law reporter
Është rezidente prej 27 vitesh në Wimbledon dhe koordinator e ekipit vëzhgues të zonës, e krijuar pikërisht nga banorët për të parandaluar krimin në lagjet e tyre. It was in February of 2014 when our local detective approached me and said, we now think that these are all linked and it might be one individual there because he has been spotted in a house, and we needed to make the community aware of this. And then we discussed the best way to combat this man. That included putting in CCTV, motion detector lights, always setting your alarm at night. Por, pavarësisht iniciativës, grabitqari i Wimbledonit ishte tepër i kujdesshëm. Jo vetëm që i studionte mirë shtëpitë ku futej, por në disa raste hynte për të vjedhur edhe kur të zotët e shtëpisë ishin brenda. And he really had no qualms about coming in when people were there, because that meant that their alarms were not set. So there were times when there would be people downstairs watching TV, and he would be entering in their bedroom on the first floor while they were downstairs. He spent a lot of time planning, and he spent a lot of time in houses. I know he was in one of my neighbors' houses for over an hour. Pamjet që shihni janë siguruar nga Top Story dhe janë marrë nga kamerat e sigurisë së një prej banorëve në Wimbledon. Një burr me kapele, për të cilin autoritetet janë të bindur se bëhet fjalë për grabitqarin e Wimbledonit, afrohet me një shkallë në dorë. Sipas policisë angleze, ajduti Astrit Kapaj futej nëpër shtëpi, kryesisht nga dritaret e banjove apo të papafingove në katet e sipërme, që shpesh të zotët e shtëpisë i linin hapur. There was one case where I think it was about 8 o'clock on a Monday night, maybe last summer, that people were downstairs watching TV and their daughter was in bed upstairs. And she heard some noise in her parents' bedroom, assumed it was her parents. And then when her parents came upstairs, they discovered that there was jewelry missing, and that's when they realized that it had to have been the prowler. Ensures that Shumë oficer policie deklaronin se askush nuk mund t'i afrohej grabitqarit të Wimbledonit, sa i përket periudhës kohore dhe vlerës së sendeve që kishte arritur të vidhte. Rreth 4 vite më parë, vetë policia angleze pranonte se as që ishte afruar këtij ajduti, çka tregonte aftësitë e tij të jashtëzakonshme dhe faktin që ishte tepër i disiplinuar. Ai nuk linte gjurmë gishtrinjsh dhe gati-gati luante me sistemet e alarmit apo të kamerave të sigurisë. So he was a very disciplined and methodical burglar. It was very, very different to the normal kinds of residential burglars that you come across. He would only operate at night, the hours of darkness, and the only place he offended was in this area of Wimbledon. The knowledge that he comes and goes as he pleases, and people were going to sleep thinking, is he going to come tonight? Am I even going to know in the morning if he has come tonight? So they would live with that enhanced level of fear and concern. So during that time, I'm aware of a number of residents who actually moved because they'd been targeted. So I know one family where the young boy wouldn't go upstairs to his bedroom at night. So there was a lot to it. This investigation has been running over 5 years now. It's had different senior investigating officers. And ultimately, it shows the commitment of individuals, departments, and the organisation of we're going to catch this person and we're going to send him to prison. Megjithatë, duke tuar skenat e krimit, policia arriti të krijonte një identikit. Ajduti ishte rreth 35 vjeç, peshë mesatare dhe përshkruhej si trup atleti, mjaft i organizuar dhe i shkathët dhe me shumë gjasa, kishte dieni për teknikat e hetimit të policisë. Kjo e fundit nuk përjashtonte mundësinë që të bëhej fjalë për një ish ushtarak, duke patur parasysh aftësitë e tij vetë kontrolluese dhe kujdesin ekstrem ndaj detajeve për të mos u vënë re. And a neighbour who lived was robbed in the next street, he only discovered that he had been broken into by Mr. Kapaj because there was wet paint on a window. He had used a chisel to open the garden door and then had gone back later into the garage, got some wet paint, got some paint
And he repaired the damage. And this neighbour thought, that's odd, and called the police then. Për policinë angleze, ky njeri konsiderohej si ajdut kalibri dhe autoritetet dyshonin se kishte arritur të vidhte në këtë lagje ekskluzive të Londrës para dhe sende me një vlerë totale prej rreth 10 milion pound. Por grabitqari nuk vidhte sende apo objekte do si do. Trofeu i tij më i madh në një vjedhje ishte një Rolex Submariner e vitit 1955 me një vlerë 500.000 pound. I know he has stolen Rolex watches, he has stolen gold necklaces, he has stolen cash, but he only wanted the high-end things. He would often leave pearls. He only wanted gold and jewels. We had been invited to a dinner in London, and I thought, that will be nice. I will wear the emerald and diamond earrings. And that's when I discovered that things were missing. Të etur për ndonjë pistetimi që mund të identifikonte këtë ajdut, Scotland Yard lëshoi një apel publik në mars të 2016-s. Në kërkim të tij, Scotland Yard vendosi 50 oficer policie që punonin me kohë të plot, ndërsa ishte përpiluar një listë me 60 ajdut të njohur në zonën jug-perëndimore të Londrës. Por, ajduti shumë kërkuar nuk ishte në bazën e të dhënave të policisë. Vetëm pas shumë kohësh dhe hetimesh, teknologjia e avancuar e ADN-s tregoi se 2 vjedhje ishin kryer në këtë zonë nga i njëjti dyshuar, pavarësisht se me një distancë kohore prej 2 vitesh. On the occasion that he was caught, that it was several police officers had already spent 4 nights hiding on this particular path. They had set it up with cameras, movement detectors, and then on the 5th night, here comes this fellow. This looks like it could be our chap, who walks up this unlit pathway at night with a hood on and all in black and, you know, with the implements, and that's when they caught him. Hetuesit kishin arritur të kapnin gjurmë të materialit gjenetik të ajdutit, edhe pse ai nuk linte shenja gishtrinsh, duke qenë se vishte doreza në çdo vjedhje. Ishte era e parë që kjo metodë kërkimore me bazë gjenetike u përdor në një çështje që nuk përfshin vrasje apo përdhunim. Ishte pikërisht kjo teknik që rezultoi kyçe më vonë për prokurorinë. Kështu, në 22 shkurt me orën lokale 20:45 minuta, pas një operacioni policor në zonën e shënjestruar prej tij, grabitqari i Wimbledonit ra në prangat e policisë. I dyshuari u gjet me disa mjete, përfshirë këtu dhe një ndriçues. Në rrëfimin e parë në polici, hajduti mohoi të kishte lidhje me vjedhjet, ndërsa dha variante të ndryshme të origjinës së tij. There was some confusion after he was arrested about his identity. The initial thought was that he was Kosovan or Albanian or Serbian. The giveaway, possibly, for people who know Albanian was his surname and how it was spelt, and his first name as well, I think, from memory. And it was such a high-profile case. Grabitqari i Wimbledonit tashmë ishte identifikuar. Bëhej fjalë për 42 vjeçarin Astrit Kapaj, shtetas britanik, i martuar dhe me 2 fëmijë. Mediat shkruanin për një emigrant të ardhur nga Kosova dhe emri i tij në dokumentet zyrtare shkruhej Astrit. Sipas mediave britanike, Kapaj kishte jetuar 15 vite më parë në Wimbledon, ku kishte punuar si bojaxhi dhe elektricist. Yeah, before he moved to the northwest, he had been living in the Wimbledon area, and he seems to have got fixated on Wimbledon. A lot of wealthy people live there, big properties, secure properties, which required some skill for him to get into. But yeah, that was the link. Por, ajo që befasoi të gjithë ishte vendbanimi i grabitqarit të Wimbledonit, rreth 300 kilometra larg zonës ku kryente vjedhjet prej më shumë se një dekade. Ishte pikërisht ky detaj që ndihmoi policinë të arrestonte Astrit Kapaj. Targa e tij e makinës
ishte pikasur nga sistemi automatik I kamerave, ndërsa udhëtonte vajtje-ardhje mes Manchesterit dhe Londrës. Autoritetet zbuluan se këto udhëtime koincidonin me shumë vjedhje që ishin kryer në Wimbledon. When he was eventually arrested, I imagine the police would have been stunned that the man behind this wave of crimes, I mean, £5 to £10 million worth of jewellery and cash I think he stole over a decade ago, that he lived in Manchester and used to run a fish and chip shop. It wasn't what they were expecting, I'm as certain as can be. The idea that someone would commute 200 miles or so to commit these offences, that was really bizarre. Top Story udhëtoi rreth 320 km në veriperëndim të Anglisë, në Manchester, më konkretisht në Altrin Kam, aty ku jetonte dhe punonte Astrit Kapaj. Bëhet fjalë për një qytet të vogël, të qetë dhe tepër të gjelbëruar me rreth 52.000 banor. Pas disa kërkimesh, zbuluan vendodhjen e dyqanit që zotronte deri pak muaj më parë, I ashtu quajturi Grabitqari I Wimbledonit. Pronari aktual, një shtetas britanik me origjinë indiane, Sadikbai Yakubu Mrai, nuk pranoi të flasë përpara kamerës, duke thënë se nuk e njeh mirë pronarin e mëparshëm, ndërsa ka bler dyqanin restoran zyrtarisht nga bashkëshorti Astrit Kapaj, Radia. Por, punonjësja e njeh mirë, madje ka punuar për gati 5 vjet me Astrit Kapaj dhe ishte mike e tij dhe bashkëshortes. I have known Astrit Kapaj for around about 5 years. I used to be an employer of his, and since then I've become very good close friends with him and his family, and still I'm friends with him. A very nice man, very proud family man, very nice. Although he always worked hard, Mr. Kapaj always worked very hard. Even I moved property, he came and helped me move property. Never seen a foreign person to be so loving and caring towards his family. Very nice father and husband. I was very, very surprised when the police came to the shop, because I still work in the shop that Astrit used to own. Now it's owned by a new person. I still work there. The police came and I was very, very shocked, very shocked. Still shocked today, still shocked. Very devastated, still shocked. Everybody's still shocked. Ajo çka është interesante, është fakti se në lagjen ku ai punonte, askush nuk e njeh Astrit Kapaj, të paktën jo me këtë emër. Të gjithë në këtë zonë I referohen pronarit të dikurshëm të këtij restoranti të vogël në zonën Wendover Road 89 si Patriku. Të befasuar me raportimet në media, për ta, Astrit Kapaj ishte një njerëz shumë I mirë dhe madje gatuante peshk dhe patate të shkëlqyera. Yeah, he's a good man, he's nice to everyone likes him. Yeah, I reckon he was working hard, and obviously he was a family man, his kids was always there, innit? So yeah, he's a decent guy. Yeah, obviously I was shocked because I didn't expect him to do that, innit? I knew Patrick very well. I used to go in the chippy all the time, it was nice food. No, he was polite, yeah, polite, he was very polite all the time to me. Very polite, nice. I thought he was Greek though, he said he was Greek. He used to speak Greek because my family's Greek. He did used to speak Greek, but I didn't know he was Albanian. It was very hard to believe. I didn't think it was true, but then when I seen his wife that was involved with it as well, I thought I was a bit shocked because they had a little child, didn't they? It is very unbelievable. Yeah, I knew Patrick from working here. Yeah, he's a sound guy. Yeah, friendly guy, mate. Proper. Yeah, he was always working because every time I went to go and get a food here, he always he used to try and pull me up for me every time. Yeah, I heard about the news. Yeah, unbelievable. I wouldn't think he would do it, honestly. Kapaj punonte prej vitesh në këtë restorant bashkë me të shoqen, derisa vendosën ta shesin tetorin e vitit kaluar. Vetëm 5 minuta larg ndodhet banesa e tyre, ku jetojnë ende gruaja Radie bashkë me 2 fëmijët, një vajzë dhe një djalë. Top Story shkoi në adresën që vet Kapaj ka dhënë në gjykat, në Whitfield Road, pikërisht në këtë godinë, në apartamentin numër 6. Por askush nuk ju përgjigj ziles, pavarësisht se sipas burimeve nga familjarët, bashkëshorti Astrit Kapaj ndodhej në banesë në ato momente. Top Story kontaktoi dhe nëpërmjet telefonit me Radie Kapaj në përpjekje për të marrë versionin e saj të kësaj historie, por kjo ishte vetmja përgjigje.
2 minuta. I don't want to be anyone. Fuck off you, everybody well. Të afërm të Astrit Kapaj në Altrin kam, të cilët nuk deshën të identifikohen përpara kamerave, thanë se kanë mbetur të habitur, nga gjithçka kanë raportuar mediat britanike. Ata mendojnë se Astriti nuk ka qenë i vetëm në kryerjen e këtyre vjedhjeve. Madje, dyshojnë se ai mund të jetë detyruar nga persona të tjerë për t'u futur rrugës së krimit. If you look at what precious CCTV pictures they have of him, he is alone, and I'm sure they've done checks on his mobile phones and on his circle of friends to see if they can place them in Wimbledon at the time he was burgling. I'm sure they've done that, and they're still saying there's only evidence that he was acting alone, then I think you have to accept that. Kur gazetari Daily Mail, Stephen Wright, mësoi se Astrit Kapaj ishte shqiptar, vendosi të udhëtoi drejt Tiranës e më pas drejt fshatit Gjormë në Vlorë, në vendlindjen e skifterit të vilave. The Daily Mail sent me over to Albania to try and find out the truth about who he was and where he was from. I found that out, yes. I mean, I was able to do some research and obviously speak to some contacts over there because we had wind that he was going to plead guilty to some offence. So we knew there was a hint, so I had to get over to Albania quite quickly, probably quicker than I had previously planned. And my inquiries sort of obviously centred on Vlorë, that area. Kur mediat britanike mësuan se grabitqari i Wimbledonit, ajduti që arriti të vjedh qindra mijëra pound ishte shqiptar, gazetar të shumt anglez zbarkuan në Vlorë, andej prej nga vinte edhe Astrit Kapaj. Kurioziteti ishte shumë i madh për të mësuar historinë e këtij njeriu që për gati një dekadë futej i patrazuar në shtëpitë e disa prej njerëzve më të pasur të Londrës. Edhe Top Story udhëtoi drejt Gjormit, rreth 33 kilometra larg Vlorës, në fshatin dikur të famshëm për betejën kundër italianëve gjatë luftës së dytë botërore. Mbi 40 minuta larg qytetit, rrethuar nga malet dhe thuajse i shkretuar prej emigracionit, Gjormi është bërë fshati më i përmendur shqiptar në 6 muajt e fundit nga mediat britanike. Dhe i gjithë kjo, fal historisë së Astrit Kapaj. Familjen e tij e njohin të gjithë në këtë fshat. I vllai, Astrit Kapaj, njihet nga banorët pasi transporton mësuesit e fshatit me furgon nga Vlora deri këtu dhe anasjelltas. Astrit Kapaj është fëmia i 5 dhe më i vogli Elmaz dhe Shek Kapaj. Kjo që shihni është pikërisht shtëpia, tashmë e shkatruar, ku lindën dhe u rritën të 5 fëmijët. Baban e more futën në burg, e dënuan. Njerë ja dhanë 5 vjetë për kriminal lufte që nuk bëri asnjë, ashtu i peshin dënimet atena. Dhe rande e dytë e dënuan 15 vjetë, agitacione e propagandë. U kam qenë vllai më i madh me ta, i kam rritur unë, gjithë kam punuar vetë që i vogël, kam punuar vetë, i kam bajt vetë, të gjithë. Po ma kanë shpërblyer, janë bërë të edukuar, janë hallet e tyre të gjithë, edhe se ky ka bërë një gjë që s'do ta bënte. Por, ndërsa i vllai kërkoi prej vitesh nga autoritetet britanike si një nga ajdutët më të pakapshëm që kishte hyrë pa dëshiruar në shtëpitë e pasanikëve në Wimbledon, familjarët e tij as nuk e kishin iden se Astrit Kapaj kishte një jetë të dyfisht. Punoj, thash, punoj. Puna kështu, jam mirë, punoj, gjithmonë punoj. Edhe unë kënaqesha, kur ai më thash punoj, jam mirë. Para ndonjë viti erdhi në një ditë pa plakën. Edhe ikë gjithmonë, shikonte plakën e ikë. Na shi vinte 1-2 vjet kështu, kurse para kohë s'kisha. Shumë prej banorëve e kujtojnë Astritin të vogël, pasi rreth moshës 15 vjeç, ai u largua nga Shqipëria. Për atë kohë që e kam parë dhe e mbaj mend Astritin, ishte fëmijë i mirë, në moshën e vogël, që mbaj mend unë para viteve të demokracisë, ishte fëmijë i mirë, fëmijë i urtë, i sjellshëm, i ndrojtur, por i shoqërueshëm, me shokët e moshës, i shoqërueshëm, i dashur me shokët. Astrid për sa mbaj mend unë, jo shumë i shkatët mund të thuash, jo shumë i shkatët, fëmijë normal, për sa mbaj mend. Sepse ishte rritur dhe në kushte të vështira. Prandaj vinte dhe si ndrojtur dhe si edhe baba i ka vdekur shpejt, e ka lënë të vogël, edhe nëna me mece, thuaj se ishin për kujdesin e të afërmëve të tyre. Djali mirë, ka ikur në emigracion që fëmijë, me gjithë të vllajën,
familje që ka vuajtur në atë kohën edhe sistemin e parë. I rritur jetim, ba. Ka qartë themë. Përshtypjet më të mira kemi për të. Po Astritin e kemi njohur për djalë të mirë. Po është familja e mirë. Si gjithë tjerë dhe ai kur në emigracion për hall për bukën e gojës. Në fakt, familja Kapaj njihet nga gjithë fshati Gjorm edhe përpara se Astritit të arrestohej në Londër. Jo vetëm si familje e një ish të persekutuari, por edhe për faktin se ishin shumë të varfër. Kjo grua e moshuar, fqinje e tyre prej dekadash, nuk i fshet dot lotët, ndërsa tregon skamjen në të cilën janë rritur Astriti dhe vëllezrit e motrat e tij. Kanë qenë familje nderuar, në punën hall të tyre. Këta janë rritur që ne qani me lot ku shkonin. Nuk kanë gatmuar njeri, kanë shkuar u rritën me gazet, me halle, si halle tona. Dhe ne pukare kemi qenë. Po këta se janë maras me një gjë. Edhe djemë ta nuk vjen keq për ta. Janë shumë... Për këta shkot që ti pyet. Me ata ndej e di vetë shteti qarë do boj. Për këta më plaq. I ka bërë vetëm dhe nuk i ka ndihmuar një nga vëllezëria, themi ne, nga terapi i tyre. I ka rrit një xhaxha i tyre. U aprit bukën në këtyre me rrypa kështu. E prit bukën me rrypa u ajip. I rritur shumë keq. Jati ti ka vojtur shumë në atë kone, gjithmonë kone e municit do themi. Ka vojtur shumë dhe i ka rritur shumë me fjalë të themi me gazet me të keq. Si gjithë fshatarët, si ajo kohë, si kohë, asaj kohë. Birej vllaj që ka dyqani këtu ndihmon të varfërit këtu, jep dhe pa para, i bën bamirës do themi. Familje me vogje të mëdha. Që nga fëmijëria e tyre sepse babai i tyre ka qenë në burg. Të shumicën e jetës së tij ka kaluar në burg. Siç e kishte sistemin atë kohë, domethënë për politikë dhe kur është martuar më shumë madhe 67-68 vjeç. Atëherë ka lindur këta fëmijë dhe mbasi lindi këta fëmijë, pasi do të kalon moshë shumë të vogël dhe nëna e tyre ishte me mece, shurt me mece. Ta ngelën në një moshë shumë të vogël dhe ajo si përballonte do të rriste ti ushqente. Edhe banesa e tyre ishte ajo atje poshtë. Keni parë juve siç është në atë gjendje vetëm thjesht ka qenë mbuluar me pllaka guri themi neve këtej. Me pllaka, jo me tjegulla. Kështu që prandaj them që janë rritur në kushte të mjerueshme, më thuash, të gjithë ishin keq në atë kohë, por jo si këta. Në Xhipi, vllai i madh i Astrit Kapaj ka në pronësi edhe një dyqan të vogël në fshat, të ngritur në tokën e trashëguar nga babai i tyre. Me shumë mund, ai ka ndërtuar ndër vite këtë shtëpi, ku më së shumti rri nëna e tij, e që në fakt u pasqyrua në mënyrë jo të saktë nga mediat britanike si shtëpia ku është rritur Astrit Kapaj. Pas arrestimit të tij, shumë gazetarë anglezë erdhën në Gjorm, jo vetëm për të mësuar mbi jetën e grabitqarit të Wimbledonit, por edhe për të parë nëse kishte shenja që paratë e vjedhjeve të kishin mbërritur tek të afërmit e tij në Shqipëri. I spoke to his brother. As far as I could see, he was a decent individual and had no knowledge at all of his brother's crimes. So, yes, I guess there was a sense of shame from his family. And one of the things which interested me was whether he had been using money he stole in London to build properties or launder the proceeds of his crime in Albania. And there was certainly no evidence I could uncover which confirmed that. Ditën që gazetari Daily Mail ndodhej në Gjorm për të folur me familjarët e tij, Astrit Kapaj doli para gjykatës së kurorës në Kingston dhe deklaroi se është fajtor për vjedhjen e 542.000 pound bijuteri apo sende të tjera të çmuara në një periudhë kohore prej 10 vitesh. 42 vjeçari, i cili nuk kishte asnjë precedent penal, pranoi se ishte ai pikërisht njeriu që kishte kryer 21 vjedhje dhe 2 tentativa për vjedhje. Mes tyre edhe shtëpinë e legjendës së tenisit, Boris Becker. I think if you read the transcripts from the court, from the sentencing, they went over all the victim statements. And that's where I learned that a lot of people had children who had to be aware of this man because their children were told, keep your windows closed. And many parents have mentioned that, their children just didn't feel safe in their own homes. They weren't sure if there was going to be a man walking through their corridor in the middle of the night or creeping around downstairs. Gjatë procesit gjyqësor, prokurorët
deklaruan se grabitqari i Wimbledonit kishte vjedhur në 200 shtëpi një vlerë shumë të madhe që besohet se arrin në 10 milion pound. Shumë kjo që nuk arriti të vërtetohet prej tyre. Nga ana tjetër, avokati i aydutit të vilave vuri në dyshim këtë vlerë duke ngritur pyetjen se ku kishin shkuar parat. Ndërkohë në gjorm, jo vetëm banorët e fshatit, por as vëllai i tij në xhipi nuk kishte kuptuar asgjë nga jeta e dy fishte Astrit Kapaj, edhe pse ai kishte bërë namin me vjedhje për gati një dekadë. U shqetësova shumë, u habita, nuk e pandej që ai të arrinte bënda punë. Jo, kur shkonde ndërmë. Nuk kam kuptuar gjë tek vëllai, absolutisht. Astriti këtu nuk ka asnjë lloj pasurie, asnjë. Shpina të vjetër aty që e ka lënë babai dhe ato, ai s'ka asnjë. Deklaroi unë që s'ka asnjë. Nuk di asgjë. Nuk di. Jo. Unë to fjalë që themi na për shtypjet e mia që kam. Jo se di në gjë për pse çfarë ka. Çfarë bën Astriti, ne çfarë ka bërë Astriti? Po ky gjithë fshati e do edhe gjithë fshati e respekton. Ja them këtë të drejtën, këta nuk kanë kaq pjesë tek Astriti. Astriti ku din ne çfarë bën, edhe unë djalin se ruaj dot. Astriti nëse ka bërë një gabim, e ka bërë pa pjekuri. E ka qenë që i fëdhi për vete se këtyra s'u ka dhënë gjë. Unë jam habitur. Jam habitur. Në momentet e para që ma tha dikush nga fshati, thash unë mos do një gjë që e montuar siç bëj këta çunat që hedhin gjëra kështu, gjithë foton edhe thjesht e ka shkruar këta lajmin, se s'ka mundësi. Pastaj më vonë e ka marrë vesh. Po habita se e dija që ishte njëri familjar. Kishte krijuar familje, kisha dëgjuar që kishte krijuar familje, kishte fëmijë. E kisha parë këtu që nuk më kishte bërë përshtypje për diçka të tillë, nuk mundej, siç thoshte në lajm skifteri famshëm i Londrës. Mendimi im, nuk më besohej. Nuk më besohej që të ishte të tillë. Bile befasova, sa ai nuk është marrë as me gjë në jetë. Të paktën këtu ku ishte në fshat. Shikoj zoti, u hapim reakcion, u hap për gjithë, u hap edhe për ato. Punoj, jetoj atje, kem gjëra më të mira atje, po të radhë befasuar. Jemi shumë befasuar bile. Harroj edhe vdekjen tonë kujtojmë dhe Astritit më atë punë jo. Pse që shtek i ndërthani vetë ai atje, ne nuk dim gjë. Dihet më ka që këtu ka familje të mirë. Duket se Astrit Kapaj, veç profesionalizmit i jashtëzakonshëm si ajdut, që tregonte kur hynte në shtëpitë që vidhte në Wimbledon, tregoi po aq i kujdesshëm për të mos rënë në sy sa herë kthehej në adhe. Ndryshe nga sa bëjnë shumë prej atyre që sigurojnë fitime marramëndse jashtë Shqipërisë, përmes drogës apo aktiviteteve të tjera kriminale, Astriti nuk binte në sy me veshje apo makina luksoze. Kishte një gjë që nuk e shikoj as me ora të mira as me varse, po shumë i thjeshtë. Mos më ka rënë sy, se i kanë gjithë emigrantët ato që kishin. Dhe kur vinte këtu në gjormë Astriti, vinte pite kafe me neve, komunikonte me ne, fliste me ne, çdo gjë, çdo problem. Që gjithë gjëra të mira, me të gjithë një vetëm me mua, personalisht, me gjithë fshatin, komunikonte, bënte, fliste. Mos kishte një makinë strënde kështu çfarë, ai makinë normale kishte. Bile merrte edhe me qera kur vende ku makina. Jo, më dha normal, në përbërje më thjesht nga mua që vesh tani në moment. Ja, kështu si neve, asnjë veshje as dot, s'kishte asgjë. Përmisa që ka shperuar rabin. Nuk ka mundësi. Edhe po ta shikoj për shembull mund vinte me një makinë, apo mund vinte në gjendje ekonomike të mirë me fëmijët, për shembull ashtu apo të veshur mirë. Mund të thuar për shembull që emigrimi i krijon këto kushte. Rreth një muaj, pasi pranoi vjedhjet e sendeve me vlerë 542.000 pound në Wimbledon, gjykatësi Peter Loder i gjykatës së kurorës në Kingston e dënoi Astrit Kapaj me 14 vite burg. Ndërsa i jepte dënimin, ai cilësoi 42 vjeçarin, një ajdut profesionist dhe ekspert, duke shprehur rabi, madje se si kishte arritur të hynte aq lehtësisht në shtëpitë e banorëve në Wimbledon. Dënimi i tij me burg ishte mos e i pritshëm, por masa e dënimit prej 14 vitesh befasoi familjarët dhe madje edhe viktimat e tij. It's an interesting thing as to why his sentence for 14 years was because he has been a persistent and regular and long-term offender. The amount of money to catch him, it has been an incredibly unusual, which is why you're here interviewing me, an incredibly unusual situation. Dënimi i tij është shumë i lartë. Ai nuk ka vrarë njeri, nuk ka bërë ndonjë gjë që marrë dënim aq të lartë. Kjo mund të ndikuar që është dhe shqiptar.
we were very surprised by the length of the sentence, that it was so high. It is my understanding that the judge looked at the way that he terrorized one certain community, and that entered into his decision. So it was a tough sentence. There's a crackdown on burglars. It was a deterrent offence. I think really the reason he got so long is the pure size of the stuff he sold, the value, the longevity of it, over a 10-year period. Astrit Kapaj është dënuar me 14 vjet burg, por në vendimin e gjykatës britanike ndikuan kryesisht deklaratat e banorëve të Wimbledonit. Sipas vendimit të zbardhur të gjykatës sukurorës në Kingston, prokurorët e çështjes, por edhe vetë gjykatësi Londër, e përmendën disa herë faktin se Grabitqari nuk ka marrë thjesht para e sende me vlerë, por ka arritur të terrorizojë për vite me radhë një komunitet të tërë. In the UK legal system, English legal system, you're entitled to give a victim impact statement to the judge to say how the crime has affected you, and the judge will take that into consideration when doing the sentencing. So in our own interviews, they revealed just how, terrified and shocked they were by what he did, and also how relieved they were when he was caught. I think that was one of the things that he took into account. That he targeted one community, and we lived under siege for all those years, never knowing if he would be in our gardens or walking past our house or looking in our windows. Children were terrified. I know of one family whose daughter had to go into therapy because she felt responsible that he stole something that had been left to her by her grandmother, and she felt guilty about losing this piece of jewelry to him. It's a very scary thing, not feeling that your house is safe. Sipas procesverbalit të gjykatës, përpara se të jepte dënimin në 21 qershor të këtij viti, gjykatësi e përshkroi mënyrën e veprimit të Kapaj si ushtarake, tepër të sofistikuar dhe të paramenduar në çdo detaj. For evidence to be brought in where he was known as the Wimbledon Prowler, it almost creates this sense of fear. And according to the residents who had their houses burgled and to other houses in the area, they all had this sense of fear over 10 years. I can't believe that. Because it was only small periods of time when this was happening. And to have a constant fear that they may be burgled, the reality is that all these people who are very rich, they would know, they would have security services, they would have security systems built into their houses. So why they would fear someone like this, only because I think of the name. Gazetari veteran dhe ish fotografi familjes mbretërore, Jan Pelham Turner, ngrët disa pikpyetje rreth dënimit Astrit Kapaj. Turner, i cili ka punuar prej 50 vitesh në median britanike dhe atë ndërkombëtare, beson se ishte pikërisht nofka e Grabitqarit që i tmerronte banorët në Wimbledon më shumë se sa vetë ai duti. I think there are several discrepancies over this entire case. I think, first of all, from a journalistic point of view, being called the Wimbledon Prowler almost gives a very different style of criminality that this gentleman doesn't appear to have done. As a burglar entering an establishment, yes, he is a burglar. He is not a prowler. A prowler in British really means someone who may attack someone. There was no sign of attack at all. Perhaps there may be an injustice happening here at the moment, because I think, first of all, 14 years for burglary seems to be a very, very long time indeed for this to have got as a sentence. And I'm not sure how that happens, because the average sentence for burglary, even for burglary of homes, would probably be about 5 to 7 years. I think that was the newspaper's inappropriate use of
a word. He wasn't a prowler, he's a burglar. A prowler just prowls around being slightly like a pervert. But he was the Wimbledon thief, basically, is what he is, basically. Është interesante se si fraza terrorizoi një komunitet të tërë për vite me radhë, është përdorur disa herë në seancat gjyqësore kundër Astrit Kapaj, pavarësisht faktit se në asnjë rast ky ajdut nuk u përball fizikisht me asnjë prej viktimave të vjedhjeve të tij. Madje, vetë këto të fundit pranojnë se nuk ndiheshin të friksuar nga e ashtu quajturi Grabitqari. I don't feel unsafe. I have never felt unsafe. I have felt discombobulated, if you know the term, which means that you're feeling constantly aware that you have to do certain things, make sure that everything is locked up. He was never violent. Anytime he encountered someone, he ran out. Whenever he went into your house or a certain room in your house, he had an escape plan. So he was never cornered. He couldn't be cornered. So if he came into a certain room, he would make sure that he had a window open or a door open, that if the owner of the house came in, he had an easy escape route. Pavarësisht dyshimeve për mbi 200 vjedhje me një vlerë prej 10 milion pound, Astrit Kapaj e pranoi dhe u dënua për 22 vjedhje me një vlerë prej 497.300 pound dhe 3 tentativa vjedhjeje. Ai kryente vjedhjet kryesisht gjatë natës dhe gjithmonë me një kapele peshkatarësh në kokë. Për Policinë Britanike, më shumë se nga parat, ai nxitej nga emocionet e vjedhjeve që kryente. Astrit Kapaj nuk ka treguar në asnjë moment se ku kanë shkuar parat dhe bijuteritë që ai vodhi, ndërsa autoritetet nuk kanë arritur t'i gjurmojnë dot deri më sot. I think he was, from what I can see, addicted to burgling. Not sure, as I said, where the money was going. I suspect if you are a veteran criminal and know dodgy jewellers or people in the underworld here, that you can dispose of jewellery quite easily in a black market or whatever. The police are still trying to find out exactly what he did with the money, because I believe he's not actually hasn't really spoken about what he did with it. There's been rumours that he had a gambling addiction, but I'm not sure if that's, the idea he's blown 5 or 10 million pounds on gambling, I find that really hard to believe. Edhe në rastin e shtëpisë së Sarah Jane Holden, policia nuk mundi të vërtetoj me prova se vjedhjet ishin kryer nga Kapaj. Kjo edhe për shkak të mungesës së kamerave të sigurisë në këtë shtëpi. There was no evidence for him, and after all, he probably committed, they think, up to 200 offences and repeatedly went back to 200 properties. So he was quite busy over a period of 18 years or however long it took to catch him, because he was incredibly clever. He never a facial image of him on any of these CCTVs. And that was the other reason possibly for not putting one in, because you couldn't identify anybody on those CCTVs because either the image is not good enough, they're wearing a hood or a cap and everything, so it could be anybody. And he only admitted because he said, yes, that was me. Kjo që shihni është pikërisht zona më e preferuar e Grabitqarit të Wimbledonit, ku ndodhen pikërisht shtëpitë e vjedhura prej tij, për të cilat Astrit Kapaj edhe u dënua. Shumë pranë shtëpisë së Lori Porter, në Atherton Drive, pikërisht në këtë shtëpi, Astrit Kapaj ka vjedhur bijuteri me një vlerë prej 371.000 pound në shkurt të vitit 2017. Kjo është dhe vlera më e madhe e vjedhur prej tij në një goditje të vetme. Ndërkaq, vetëm disa dhjetra metra më tutje, në Arthur Road, ndodhen 2 shtëpi të tjera. Këtu, ai ka vjedhur bijuteri me vlerë 21.000 pound në dhjetor të 2018-s. Po në të njëjtën periudhë kohore dhe në të njëjtën rrugë, gjithnjë sipas vendimit të gjykatës, Kapaj ka vjedhur në një tjetër shtëpi bijuteri me vlerë 15.000 pound. Në proces verbalin zyrtar, të siguruar nga Top Story,
janë shënuar të 22 vjedhjet për të cilat Astrit Kapaj u dënua. Një tjetër fakt interesant është se gjatë kërkimeve për Grabitqarin, Policia Britanike arrestoi edhe 10 rajdu të tjerë në këtë zonë. The question I would ask first again is, how long were the sentences for these other burglars? Now, the last part of this that I think needs to be questioned is that normally if someone pleads guilty, it saves court time. So there is leniency on the actual sentence itself. And the reality is, for 14 years, if he'd have pleaded not guilty and been found guilty, what would have been his sentence? It could have been up to 20 years for doing the same thing. So I wonder, where are these discrepancies coming from, and what's caused these discrepancies as well? Dënimi Astrit Kapaj kryesisht ishte I bazuar në prova të mbledhura nga policia dhe prokuroria, por, megjithatë, nuk mungonte edhe paragjykimi që britanikët kanë për shqiptarët. The problem with Albanian people in Britain these days is there's a very bad perception at times of them. So whether or not it has been a cause behind his sentence, I would hope not. Në fakt, pavarësisht bujës që shkaktoi në mediat britanike, fal aftësisë së tij për t'i shpëtuar për më shumë se 10 vjet policisë, skifteri I Wimbledonit nuk është I vetmi ajdut shqiptar që ka hyrë në historinë e këtij vendi. Janë disa të tillë, por më I famshëm mbetet rasti I Tmir Buçpapës, tropojani të burgosur për grabitjen më të madhe të parave që ka ndodhur ndonjëherë në Britaninë e Madhe. Njeriu I cilësuar si truri grabitjes së shekullit në Britani ishte një nga 4 burrat që u dënua në vitin 2008 për grabitjen e 53 milion pound në depot e Securitas, një magazin parash kesh në Tonbridge, Kent, që furnizonte bankat. Edhe pse grabiti në kërcënimin e armëve, një shumë sa 100 fish I vlerës së vjedhur nga Astrit Kapaj, e duke marrë peng menaxherin e kompanisë, Buçpapa u dënua me 15 vite burg. Sorry, I don't think this case will affect the public perception here of Albanians. When people think of the Wimbledon prowler, they don't think about, oh, it's an Albanian person. I'm pretty certain about that. The main focus of the case was the crimes he committed. The issue around his nationality, and that was secondary to that. Yeah, he is a notorious criminal, notorious burglar, but he's not a gangster involved in violent crime or drugs importation, things like that. And some of the worst headlines have been involved in cases like that, or fugitives who I've exposed in recent years. Prej disa vitesh, në fakt, shqiptarët kanë pushtuar faqet e para të medias britanike, veçanërisht ata që janë të përfshirë në krimin e organizuar. Mbretërit e kokainës janë quajtur grupet mafioze shqiptare që kontrollojnë tregtinë e drogës në Angli, nga disa prej mediave më prestigjioze të këtij vendi. Por, si në çdo vend të botës, ata janë thjesht disa individ që nuk mund të përfaqësojnë një kom të tërë. Albanian, what does that mean? Nothing really. He was here, he's married with children and was, you know, making a life here. I'm an Australian living here, so I have no perceptions of Albanians now because criminals operate across nationalities, and it is every society will have their criminal element, no matter where they are. So I have no issues with Albanians or Albania. And after my interview, I'll make sure I come back and see more than just Butrint. I'm afraid I don't have any negative connotations towards Albanians because my son's roommate, one of his dearest friends, is of Albanian heritage, and she's arriving on Sunday to stay with us for a week. So she's lovely. I don't think anyone is judging the whole nation. I hope we're more open-minded than that. We realize that this is one rogue individual. I larguar që fëmijë nga varfëria ekstreme me të cilën u rrit, Astrit Kapaj emigroi si mira shqiptar në Britaninë e Madhe me ëndrrën për një jetë më të mirë. Por sot ndodhet në qelinë e tij duke vuajtur dënimin. Ndërkohë, në Gjormë, fshatin e tij të lindjes, turpi ka mbuluar familjen. Nëna e Astritit, Shega,
shpreson ta shohë edhe një herë përpara se të mbyll syt e të largohet nga kjo jetë. Kërkoj që nënat shteti angles japë vizën, takoj djalin, ka djalin e saj. Ka ndodhur çfarë ka ndodhur, plaka të vënë në Anglit, shor djalin që para se të mbyllë syt, ta shohë një djalin. Më vjen shumë keq për gjithë ata njerëzit që janë cënuar nga vllai, kërkojnë pjesë, po ai e ka marrë dënimin, po e vuan vetë. Hajdutët e shkathët dhe zotrinj kanë pushtuar prej sheku i shtypin e romanet që prej korave të Robin Hoodit. Por tashmë, Londra ka në historinë e saj grabitqarin e Wimbledonit, shqiptarin Astrit Kapaj, hajdutin profesionist, që sot mbase mund të ishte i lirë. If he had been smart enough to change the location where he was burgling from, he may still have been at large now. I'm pretty certain he would be. If he'd been smart enough to do that, he moved to a different location in London or different parts of the UK. The sad reality is that there are not as many police officers on our streets in the UK as there used to be. If you targeted another area, or different areas, and not drawn attention to himself, he could still have been at large now.